Sonra duyuyorsam prekürtü aktivizat. Mral par duyuyi ftej boksierat, tifozat, që dvin për ta pasë e dhëtë shrojnë boks. Mos disa që janë tifoza, mos privohen, sepse është Ramazan. E kompania që ka marrë përsi për gjithë, ka menu edhe për tifoza që në atë moment janë i nushim. Në ora 5 dhe të fillojnë boksi, në dash pa 5 dhe të nërpritit 25 minuta, dhe të jetë një fazë pushimit, që gjithë ata që janë një nushëm, kompania ka organizu në palatin në sportit mërën për me shku me hangër gjitha, me pesu gjitha kushit. Pra është një gjarë shumë historike. Atëherë fundi, falimdoj, thash edhe herë këta tërishën e shkodranve, dy vlazit në edhe Melin, që bane punune që ishin në palese dhe boksit Shkodrës, dolin, bane biznes në Gjermani në Angli, ju lumë punun e mirë me desh, mendojnë që mendojnë të hellen dishe edhe për boksin e Shkodrës, edhe të vazhdojnë me boksin e Shkodrës. Si president, prit, edhe i sekund. Por do tjetë edhe një ngjarje historike që vjen në Shkodër një sportist, bokser, që niveli ti nuk ka hinë në herë në Shqipëni. Roy Jones Jr., bokser, kampion i disa viteve në botët, pra vjen nga Amerika, falë bashkëpunimit kompanijës, me te, vjen edhe një boksire amerikane për të ndesh për gjithë botë. Të shi, kalujem të boksirat. Boksirat, urna, vanë e kujtë, në vazhda. U shantë disa nga boksirat që janë në formacion për të ndesh për në fillujem të pesha 57 kg, Ani Hajilari, i cili është ka neshin e parë, është kampion Shqipënijet në boks, dyherë, boksir i vlazni Shkodrës, dhe të neshe për herë të parë në boksin presin Katerunës. I dyti po bokse Katerunës është edhe Regjit Luzeneli, edhe kjo është ka neshen e parë presonise, pra edhe kjo dhe tjetë Katerunës. I treti është Bekim Vjerde, kampioni johën i mirë njohëri për tifozë Shkodranë, edhe Bekim i ka Katerunës. Masë ndaj fillojnë këta boksirat tjerë që kanë neshe shumë, për shemë fillojnë të se në dëngjë që ka shumë neshe, ka rritë, ka afrute e qinësha rënditër boksit, ashte Kajoshi, pra që ka tërmëllat neshe boksit presënis i cili ka fitu gjitha, kësaj rral ka edhe neshe për titull botët 12 rënsh, të VBE-a, pra nuk është federata, ta kuptoni gjitha ju si gazetarët mos rrinë me bëma pyte mëra pa qanë shkuj qanë se kjo është një federatë që e njëtë gjithë bota. Nuk është nga ta katëshet e matë fuqishme, kjo është një federatë që është që të thush trampolin për me të bëma me shku atje. Me këta neshë, edhe neshë, dy neshë, kjo i afrohet shumë rezultateve të mjëra. Ashtë edhe Gjelian Rajku, dhe që i më kampioni i Shkodrës, i me njohën, dhjet se edhe kjo në peshe në natë e dy, edhe kjo lufton, me fitu këte neshe, aji hinë në qinëshe dhe poshtë. Shkën të 70, 80, pra në renditje, boksirat janë që vinë, janë të fortë, vinë, edhe herë thash, vinë, pa asë një loj kompromisit, me mund nuk ka kompromis boksi. Boks hypë në rinjë, dhe me banë, zënë, boks. Profesor, në të rakullojnë keni e bondohën, një vituve që përpara 30 vitesh ka qenë boksirë në rinjë kampion i Shqipërisë dhe sot në rolin e organizatorit. Pa dushim i knaqër së të rinjë dhe vazhdojnë dhe familjë. Kë, Besnik Gjetja edhe Mirë Hërdoj janë kampionet e parë të vitit 92 në Shqipëni. Kja të reshe që i këna dalë kampion me 18 vjeqartë. Edhe ka vazhdu më, dhe në moment dhe që vazhdoj edhe të rinjërë. Kurse vlajti i Gjovali ka dalë kampion me të rritë, edhe ai 16 vjeqë ka profesu komtarë në Shqiptare, këna ka në Itali, në turne, ku aty ka marë rrugët e... Me ndoni që të gjithë një natë e veçantë në bërëmjë të sështunës? Të shi, ata që e dojnë boksin që e kanë dërë gjithë, po unë që
Spardasit, këta sponsorizime dhe paret për këtë punë që kanë arta kanë hargju, edhe po, po i respektojnë edhe të fozerin, edhe një moment atë, edhe ata që nuk kanë mundësi me ble biljet, janë të mirë për i të marrë dhe me a ble vetë, me a lanë falas kush nuk kanë mundësi.